Mirëmbrëma, dhe uroj një të diel të këndshme. Doja të nënvizoja disa gjera përsa i përket videove të fundit që publikova dhe disa komente ku ndërto ka disa që shkruajnë kujdes me deklaratat e UFO-ve. E para një që nuk janë deklarata, janë thjesht një përcjellje e informacioneve të atyre çfarë thuhet gjithandej në mbar botën. Pra, janë thjesht informacione që unë përcjell për të gjithë juve. Nuk diskutohet, këto janë studime alternative dhe si që kam përsëritur disa herë, studimet alternative nuk bëjnë gjë tjetër veç se japin një mendim alternativ, kështu që kush dëshiron le të jetë së bashku me ne, kush nuk dëshiron nuk ka asnjë problem. Pse po e them këtë? Sepse disa nuk e kanë kuptuar që e para një që këto përveç se nuk janë deklarata dhe përcjell ato çka thuhet gjithandej, por nuk e kanë kuptuar akoma që ato deklarata që thuhen nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës apo gjithandej, janë kaq të rëndësishme sa që nuk e keni idenë. Sot erdhi një tjetër mesazh ku u tha publikisht edhe nga shteti kinez, merrim në mend të shteti kinez deklaroi haptazi që edhe ata kanë disa dosje ku flitet për disa objekte të pa identifikuara. Mund ta gjeni dhe ju vet, por doja lë dhe këtu në këtë video me një link. Dikush thotë që po pse vetëm në Amerikë ka ndodhur? E vërtet kjo. Ndodhin gjithandej, por të dini që atë çka bën Amerika e bën gjithë bota. Nëse Amerika vendos në një formë, edhe gjithë bota do vendosin në atë formë, sepse shteti më i fuqishëm është superfuqia më e madhe që ekziston. Kështu që çdo gjë që ata vendosin bëhet ligj. Kaq. Tani doja të thosh edhe një diçka tjetër, që nëse disa nga ju e din këtë, vitin e kaluar kur bëra disa live në Facebook, e përsërita këtë, po dua them dhe sot. Para disa viteve doli një ligj, quhet në itali të paktën, quhet ligji Bavaglio, me një fjalë: ti nuk e të drejtën e fjalës. Pse është hequr e drejta e fjalës? Është shumë e rëndësishme kjo, sepse në një të ardhme, me një fjalë është një nga pikat kjo, që ti nuk e të drejtën e fjalës tënde, sepse nëse keni vënë re, nuk asgjë nuk të përket, dhe të paktën jashtë Shqipërisë dhe Italisë, jashtë Shqipërisë dhe Maqedonisë dhe Kosovës, kush është informuar e di shumë mirë këtë. Me fjalë nuk ke më të drejtën e fjalës, nuk ke më të drejtë për asgjë, shtëpia nuk është jotja, familja nuk është jote, fëmijët nuk janë më të tu, truali nuk është më juti, asgjë s'është jotja. Dhe ti duke të hequr edhe të drejtën e fjalës, pra të heqin lirinë. Dhe kjo bëhet e qëllimshme, sepse me kalimin e kohës, nëse do vendosen këto rregulla me të cilat ne po ambientohemi, atëherë ne nuk kemi të drejtë që të japim mendimin tonë dhe të themi tonën. Kështu që thash edhe një herë që të gjitha gjërat që do ndodhin, ne ambientohemi në radhë të parë, por ndryshimi do të jetë rrënjësor. Ka shumë pika, por ndërto është edhe problemi fetar për sa i përket atyre që kanë vendosur që të ndryshojnë këto rregulla. Problemi fetar për ta është shumë i madh, sepse janë popujt janë të ndarë njëri me tjetrin sipas tyre, dhe kështu që ata po detyrohen të bëjnë një fe të re, me një besim të ri. Dhe nuk ma do mendja që shumica e njerëzve do jenë dakord me këtë. Dhe kjo, duke të hequr të drejtën e fjalës, duke të hequr të hequr ty mënyrën e të mendimit alternativ, ata do bëjnë çështë mundur me fjalë që të imponojnë ty atë çka duan ata. Pra, lista është e gjatë, e përsëris dhe njëherë, po shumë gjëra do të ndryshojnë gjatë kohës. Do t'ju informoj edhe për pikat e tjera në vim, por do t'ju lutesha kush nuk e shkruan, le të shkruhet në këtë kanal dhe do të dëgjojmë së shpejti. Miru takofshim.